Roç Sterkaj Servili. E këfutit të plumbet tash. E pse ke kam nga dora? Me u pishin, me ka nga krah. E qysh del keq kuptohet klipi dhe ti e kap për dore? Nga krahu e kapa. Ma stai scherzando? Po e kapa nga krahu, moj, se s'i hodha as qafa se përqafova. Tashi do ndikohesh nga ky? Jo, jo, të pyta ty. Po pra, ty të pyta. E kapa nga krahu dhe thash hodhi Okej, në rregull, e kur keq kuptohet një gjest i tillë, ti e kap nga krahu për me hedh në pishinë. Vajzë e dashur. U keq kuptu po pra, klipi, edhe unë thash që nuk e menoj atë gjë që ke në klip. Po pse menon tashi? Kështu që jo, po mos bë kësi gjeste që mundën me u keq kuptu, po kaq. Okej, në rregull. Ti e keq kuptove vetë. Se a të vjen mirë në qoftë se unë e kapish tash Rogertin për krahu me e hudh në pishinë? Po mirë pra, po të bëj një pyetje, në qoftë se ty të duket keq kuptim, unë s'e bëj. Po të pyes, a të vjen mirë në qoftë se unë shkoj tash e kapi Rogertin për krahu, a të vjen mirë? A të vjen mirë, po jo. Po normale më sa i thotë ty barku im, boli jo. Po çidhe ka dhe mu më tha jo, po trupin yll dhe mendjen fyll dhe mu ma tha, o Mateo. Po unë s'po le ta thoja më i pe Po ç'lidhje ka kur keq kuptohet klipi ti shkon e kap për krahu? Oui? Ça oui? Po ta them dhe herë. Po ik moj qëro se flas vetëm atëherë injorant. Mos më thuj oui.